këtë ndërkohë Kosova synon sot 3 pikëshin e parë, ndeshin e parë barazoi ndaj një skuadre aq të çuditshme si Izraeli që edhe ne na ka hapur punë 1-1, ndërkohë sot luan përballë Andorës në Prishtinë. Çfarë presim, një fitore e sigurt, nuk e di si e kisha si përballi. Në letër absolutisht që është Kosova është favorite për të fituar, për të fituar thellë. Ka një grup futbollistësh të cilët po bëjnë mirë në klubet e tyre. Ka një bosht të mirë skuadre, ka një Rahmani që luan me një nga ekipet që po bën po çudit Europën me futbollin që bën, sepse është një nga pikat kyçe të Napolit momentalisht. Ka Muriqin që është në ligën e parë në Spanjë. Dhe pjesa tjetër e futbollistëve të cilët me atë ndeshje që treguan Izrael, po janë një realitet tashmë në futbollin evropian, pavarësisht se është një kombëtare shumë e rëndë. Kjo është pjesëmarrja e dytë. Do të ishte krenari për gjithë në rast se do të arrinte të siguronte kualifikimin të paktën siç janë shprehur. Unë ndoqja sot edhe trajnerin e Kosovës, Alen Gjires, i cili u shpres se pavarësisht se kundështari është i një niveli jo të lartë krahasuar me skuadrat e tjera të grupit, por është një kundështar i cili mund të bëj keq dhe historia ka treguar që kur bie, le të themi, skuadra nuk është e karikuar fort në ndeshje të tilla mund që dojnë edhe atëherë nuk do të kishte vlerë ai barazim i marrë në Izrael. Por që është një grup të vështirë, lojtarët e Kosovës kanë treguar që kanë potencial dhe që mund të rivalizojnë deri në fund përveç Zvicrës, e cila është dukshëm, është në çdo grup që tjetë është favorite për dalë para, po të paktën me skuadrat e tjera, përfshirë Rumaninë, besoj se Kosova i ka mundësit për të dalë në vendet e dytë. Kjo nisem edhe nga sezoni i kaluar, edhe nga ndeshjet që ka bënë në Nations League, ka dhuruar paraqitje shumë të mira me trajnerin Gjires, duket që po punon edhe po merr maksimumin lojtarëve të tij. Dhe shpresoj që dhe Kosova ta kaloj me sukses të ndeshje pasaj për të parë më vonë e Ecurin se si do të shkoj. Muhameta, e si është Ecurin, apo më saktë rrugtimin e Dardanëve me një pikë. Aktualisht luhet ndeshja e dytë, një skuadër si Andora, deri diku në nivel i ulët mund të themi i futbollit për të qenë korrekt, po ashtu me skuadra si Rumania dhe Zvicra në grup. Që unë ndoqja ndeshjen e Kosovës, ndeshjen e parë në Izrael, nuk është vetëm Uzuni mëkatari, në thonjë za, edhe Rashica ka humbur një rast. Nuk i bëm gjyq Uzunit, Muhamet, ai. Por ajo që duhet përmendim, duhet përmendur tani sepse Muriqi shënon në La Ligën e parë, shënon në ligën kryesore spanjolle dhe nuk ka atë entuziazmin që ne i kemi dhënë Uzunit. Patjetër. Kjo qëndron. Edhe normalisht Kosova do të kishte 3 pikë sot, sepse thash, ka humbur Rashica një rast fantastik, 5 minuta fundit vetëm 3-4 metra larg portierit. Thonë që normalisht mund ta çonte Kosovën drejt një fitore madhështore atje në Izrael edhe do sot do kishte 3 pikë. Gjithsesi këto janë pjesë e futbollit, ndodhin, ka ndodhur futbollistë të mëdhej. Kosova pjesë e parë ka luajtur dobët në Izrael, unë kam parë, është rrezikuar disa herë nga Izraeli. Me një paraqitje shumë e dobët e Dreshevic, do një zhgënjim për mua, do në Dreshevic, përfshirë në ato pozicion aty që donte Kosova. Pjesë e dytë pasaj Kosova ka marrë goxha veten, ka luajtur shumë mirë. Madje edhe siç e tham, edhe mund ta fitonte ndeshjen. Rashica me një aksion individual arriti të shtrëngojë mbrojtësin që shkaktonte autogol. Kosova ka një ekip të mirë. Luan ja shkon te porta kundërshtare, shkon më lehtë se sa neve, më thjesht se sa ne. Ka një mbrojtës fenomenal siç është Amir Rahmani, doon edhe ndeshjen Izrael, unë besoj që nuk ka për asnjë gabim. Natyrisht që kishte mungesa, Arpër Zeneli u fut vetëm çerekorën në fundi, që është një lojtar fantastik edhe ai, don luan në Francë dhe performon shumë mirë atje. Me një Muriqi që tashmë e njohin tjetër dhe Rashicën në sulm. Andorra është një ekip i vështirë, edhe ne na ka bënë vështirësi, mos joshe gabuar në dy ndeshje. Mezi kemi fituar 1-0 atje në Andorra, edhe këtu në Tiranë mezi kemi hapur, po besoj që gjithsesi me ata futbollistë, me Celinën, me Rashicën, me unë besoj që Kosova do ta marrë këtë tre pikë. Kur ne asim vështirësi Muhamet ai me Andorën, me Luksemburgun, me Liechtensteinin, me skuadra si Kipro, e Polonisë ne do të dirim drejt dhe ti japim tre pikët pastaj. Shiko, i dashur Enrico, para disa muajsh Maqedonia Veriut eliminoi Italinë, kampion në fuqinë e Evropës. Në vitin 1983, një vit pasi kishte dalë kampione bote Italia, është eliminuar nga Kipro po në kampionatin evropian. Nuk ka marrë pjesë Italia në 84 në kampionatin evropian. Atëherë këto rezultate njihen.
ishul Faro edhe Luxemburgu, jo rallëherë kanë befasuar skuadra, madje Luxemburgu kanë ndëshkuar ne, 2-0 ekipit ton kombëtar. Këto janë pjesë e futbollit, ndodhin. Unë gjykoj që janë skuadra që mbledhen mbrapa. Janë skuadra që mbledhen mbrapa, mbrohen me fanatizëm, bëjnë një lojë me faula, me vonojnë lojën, të stresojnë, të vënë siklet. Po në gjithë si besoj që me ato element që ka Kosova, me ata futbolist të talentuar, që ka unë besoj do që do të fitojnë ndeshën, por unë gjykoj që do tjetë një penges për të gjithë kundështarët e grupit deri në titën e fundit të eliminatorë. Se jo, ndoshta me pak fat, mund të bëhet edhe protagonist në atë grup, duke ndoshta për të hedhur hapi një histori, sajnë për kjo pjesë e një Europian.